Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë dënuar sulmin 24 shtatorit të vitit kaluar në banjë së Zvecanit, ku u vra reshteri i policisë Afrim Bunjaku. Milara Dojcis është njeriu që është deklaruar si organizatori i atij sulmi të grupit paramilitar serb. Ai është edhe në listën e zezë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por vazhdon të jetë i lirë nëpër Serbi. Ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha ndërkaq se shpreson që çështja e Bajskës do shkojë në gjykatë të ketë një farë përgjegjësie. Mendimi ynë është se ky është një person që ka pranuar se ka qenë shumë i përfshirë në ngjarjet e Bajskës. Sigurisht që nuk ka qenë një ditë që i kanë ndihmuar interesat serbe dhe sigurisht që nuk i kanë ndihmuar as marrëdhëniet amerikano-serbe. Megjithatë shpresoj që këtë çështje të vinë në gjykatë të ketë një farë përgjegjësie për atë që ka ndodhur, ka thënë në një intervistë për mediumin Serbnin.